Lënda plasësë në makinën e Aleksandr Sadikajt mund të mosjet vendosur në Tiran. Hetu e si ti kanë ngritur këto dyshime pas i kanë vëzhguar orë të tëra apamje filmike në zonat ku ka lëvizur i riu, përfshirë qëndra trektare dhe rukrat të cilave, ndodhën objekte dhe bizneset të pajisura me kamera, duke mos përftuar as një levizja apo person të dyshimt. Për këtë ka dyshime të forta që lënda plasës në automjetin tip Golf 7 të jetë vendosur në Tepelen, për para se viktima të udhëton të drejt tiranës më nëgjesin e nëndë qëshorit. Burime bërë me dje se për para këti momenti 27 vjeqari ka patur takim me disa persona në Tepelen. Arsua kështë të bëndë për të zgjidhur një mos por në fakt vetëm sa ka agravuar. Referuar dosisë hetimore, Sadika që ndronte në një apartament të marrë me qira në krye të disa kohë më parë nga bashkëtuesi i ati bashkë me një shoqë të saj, përpara kësaj banesë ndodhin disa godina dy-tre katëshe të cilat janë të pajisura me kamera sigurie. Është pikërisht shpresa e fundit për hetuesit që po vëzhgojnë me kujdes çdo detaj të regjistruar por bëhet fjalë për një kohë të gjatë që nevojitet. Sadika i sipas dosjes së timore e parkonte makinën në rrugë përballë apartamentit gati për të nisur në rast nevoja apo situate. Edhe një natë para krimit kishte bërë të njëjtën gjë ku duket në planin e kamerave të godinave përballë. Mungesa provave në kryeqytet i ka rikthyer hetuesit tek pelena dhe Memaliaj, Lëvizit që ka bërë riu atje, persona që ka takuar dhe dëshmitet të njohurve, burimet të besuashme pranë policisë të shtetit thonë sa autoritetet shqiptare nuk ishin në djeni për aktivitetin e sadikajt në shtetin grek, dhe këto e kanë mësuar pas në gjarës me tritol ku janë interesuar për asistim në hetime. 27 17 vjeqari humbi jetën nga një atentat me tritol më një mbëdhje qëshor të këti viti,